kujt po i hynë në punë vizitat e Ramës në Kosovë. Tre muaj më parë, vizita e kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama në Kosovë pati fituar vëmendje mediatike pas një debati në televizion. Dje kryeministri erdhi prapë në Kosovë pas disa vizitave që realizoi me lider shtetëror partiak. Ai u shfaq në debat bashkë me presidentin e Kosovës Hashim Thaçin. Ndër të tjerash, Rama tha se është fillimi një pune të përbashkët i dy qeverive për të fshirë përfundimisht listat e urdhër arresteve. Vap Kola, njohësi çështjeve politike në Shqipëri për gazetën e Re, thotë se vizita e Ramës në Kosovë vjen në një dit, kur në Tiran, presidenti i Republikës ka mbledhur këshillin e sigurisë kombëtare me kërkesë të kryetarit kuvendit për një nga dështimet më të bujshme të qeverisë në luftën kundër krimit dhe trafiqeve, mos arrestimi prej pothuajse një viti të kërkuarit nga Interpoli edhe DEA amerikane Kelment Balili. Mos arrestimi i Balili dyshohet se ka lidhje me marrëdhënie të shumëfishta mes tij dhe njerëzve me pushtet, prandaj lidhja e vizitës Ramës që në dukje ka qëllime tërësisht private, me tensionet e fundit ndërmjet Kosovës dhe Serbisë është shumë e dobët. Gjithçka duket një arratisje Ramës për të shmangur pjesëmarrjen në mbledhjen e Këshillit të Sigurisë Kombëtare sot, thot Kola. Ai bën një dallim mes politikës së Ramës dhe ish kryeministrit Sali Berisha në raport me çështjen e Kosovës, ndërsa Berisha ka refuzuar gjithnjë kërkesat serbe për një rol ndërmjetësues të Shqipërisë në raportet Serbi-Kosovë, sepse sipas tij një doktrinë e tillë do të dëmtonte suverenitetin e Kosovës. Rama ka ndërmarrë një politikë përfshirje së fundi dënuar edhe nga përfaqësuesit më të lartë të shtetit Kosovës. Ramës i është kërkuar nga presidenti Thaçi dhe kryeministri Mustafa që të mos pretendojnë asnjë tjetër në lidhje me Kosovën në raportet e tij me palën serbe. Natyrisht, shprehja publike e këtij shqetësimi është treguesi i shkeljes kësaj vjet kuqe nga Rama. Përndryshe, do të ishte pafalshme që pala shqiptare e Kosovës të ndërmerrte një diplomaci edukuese ndaj kryeministrit shqiptar. Me përpjekjen për një rol më mbar kombëtar dhe madje ballkanik, Rama synon të rikuperoj dështimet e brendshme në qeverisje. Korrupsioni i lartë, lidhjet me krimin, përhapja eksponenciale e kultivimit dhe trafikimit të kanabisit në vend, dështimi politikave fiskale, rritja e shpejtë e borxhit publik janë disa nga alarmet e shpallura edhe në BE dhe FMN. Strategjia e Romës duket se është mbijetesa e ditëditshme, me shpresë se në këtë mënyrë mund të arrijë zgjedhjet e 18 qershorit si kryeministër, çka do t'i lejonte kontrollin e zgjedhjeve, deklaron Kola. Opinionisti Blerim Gashani në një prononcim për gazetën e Re thotë se Rama po vjen në Kosovë për të dhënë këshilla për një çështje që nuk e njeh fare. Nuk është gjë e re që kur politikanët janë të paaftë të merren dhe të zgjidhin çështjet praktike dhe ato për të cilat janë të thirrur fillojnë të merren me çështje të mëdha, me folklor e me projektime romantike. Derisa në Shqipëri mbretëron një gjendje ku nuk dihet a më të dyshuar janë policët, prokurorët e gjykatësit apo kriminalet që i ndjekin, në Shqipëri ku nuk dihet se a ka më shumë atërime në rinas apo fluturime klandestine të drogës, por në Shqipëri dihet sakt se dallimi vetëm i krimit organizuar nga forcat e rendit që e luftojnë atë është se të parët janë më të organizuar. Mu në këtë kohë kryeministri Rama vjen e jep këshilla në lidhje me tensionet Kosovë Serbi dhe jo vetëm. Vjen e merë poza paternaliste e arrogante për një problem për cilin jo vetëm se nuk ka asnjë interesim real dhe asnjë rol, por të cilin edhe nuk e njeh fare, thot Gashani. Tutja i bën një krahasim me Edi Ramës e Sali Berishës për diskursin që përdorin këta të dy kur bëhet fjalë për Kosovën. Diskursi që Rama përdor për Kosovën tregon ignorancën e tij të thellë për këtë vend dhe këtu dallon në folklorizmi i tij dhe ekzaltimi romantik i Sali Berishës. Ish kryeministri Berisha ka gabuar shpesh me Kosovën dhe për Kosovën, por ai ka pasur një uri të thella për ne. Ka qenë lidhur me këtë pjesë edhe për shkak të gjeografisë dhe traditës së fshatit ku ka lindur, ka ditur të komunikoj me shqiptarët e Kosovës edhe kur s'është pajtuar me liderët kosovar. E kundër të ndodh me kryeministrin aktual, ai nuk ka kur farafësie as komunikimi me shqiptarët e Kosovës. Krejt çfarë lidh me Kosovën janë disa politikanë me ndjenjë të lartë inferioriteti dhe të korruptuar, po si ai dhe disa gazetar servil e puthador të shërbimeve jashtë gazetarisë. Kësaj duke njohur vetëm këtë klasë ignorantësh, ai ka vlerësim të ulët për kosovarët dhe prandaj edhe çasja
paternaliste si baba i kombit e shetë natyrshme. Tjetër çfarë mund të përmendim është bëshllëku i madh në mes të asaj që Edi Rama flet për Kosovën dhe kudo tjetër. Prandaj, retorika folklorike e Ramës krejt çfarë arrin është kontaminimi i hapësirës publike shqiptare. Ai nuk i mendon e as i flet këto as në qendrat botërore, as në rajone, madje as në Tiranë. Si e tillë, retorika e Edi Ramës është vazhdimsi e sjelljes së një shekullore të elitave politike të Shqipërisë ndaj Kosovës. Është tipike. Kosova përdoret vetëm kur nevojitet për të sunduar Shqipërinë, kur ndryshe. Kur për hatër të Kosovës shprehet Gashani. E sipas profesorit universitar Halil Ibrahimi, politikanët shqiptar në të gjitha vendet e Ballkanit, përfshirë këtu edhe Edi Raman, e kanë në thelb të veprimtarisë së tyre folklorizmin dhe populizmin shterp. E kësaj kategorie është edhe vizita e djeshme e Ramës në Kosovë, mbledhja e paradokshme nga ai e liderëve nga Maqedonia apo edhe më kulmoria përkushtimi i Ilir Metës për të ndryshuar e bashkuar politikën e shqiptarën Kosovë e Maqedoni. Këta politikan do t'ishte mirë që së pari ta regulojnë, ndryshojnë, konsolidojnë e shterorizojnë politikën Shqipëri, njësoj si duhet të bëjnë edhe me politikanët shqiptarë në Kosovë e Gjetiu. Në anën tjetër, Kosova ka nevojë të ngutshme për përkrahjen e kujdoj, sidomos Shqipërisë në të gjitha aspektet, që nga politika e marrëdhëniet ndërkombëtare e rajonale deri tek ekonomia. Por përtej folklorizmave e populizmave as Kosova nuk ka pa hajër nga politikanët e Shqipërisë këto vitet e fundit, as Shqipëria nga ata të Kosovës, potencon Ibrahimi. Kujtojmë se kryeministri Edi Rama vizitoi Beogradin dy herë gjatë mandatit të tij në një konferencë për shtyp me homologun e tij serb, ai pat thënë se Kosova është një shtet i pavarur dhe ky realitet nuk thehet më pas, si edhe pati i kërkuar nga qeveria serbe që të respektojë dhe të përmirësojë marrëdhëniet e shqiptarëve në luginën e Preshevës.